Këtu është horoskopi i shtunë 11 tetor 2025 për ju. Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin Horoskopi i Fationit. Dashi. Pasioni brenda çiftit tani është i rëndësishëm. Për fat të mirë, fati është sot me ju. Demi. Një ditë që lindi në një mënyrë shumë interesante, midis sot dhe nesër ju nuk mund të merrni vetëm propozime të mira, por edhe pamje të qartë, ju jeni shumë tërheqës. Binjaket. Ditë me një fillim të mbar. Një element i forcës që përfshin jetën tuaj është pikërisht dashuria që mund të japë përgjigje pozitive që nuk i ka dhënë kurrë deri më tani. Gaforja. Vetëm tregimet që nuk funksionojnë do të ndalohen, i cili është i vetëm në këto ditë jeton dashuri pasionante, por vëmendje jo shumë të gjatë. Dikush po ju gënjen ose jeni ju që po zhvilloni një farë pakënaqësie ose nervozizmi. Luani. Miqësitë që kthehen. Risi në takime të favorshme në dashuri. Virgjeresha. Një shumë shpenzime që lidhen me shtëpinë ose makinën. Mos e nxirrni atë përreth jush. Peshorja. Mëngjesi i nënshtrohet stresit të fortë, ju keni një rënje të lehtë trupit. Sidomos në familje, kërkohet gjithë qetësia juaj e kombinuar me mençurinë tuaj. Akrepi. Një nxitje e konsiderueshme e energjisë ju çon të eksploroni mjedise të reja. Situatë e bukur për ata me një dashuri të rëndësishme. Ju duhet të gdhenni një hapësirë të gjitha për veten tuaj, kjo ditë ndihmon. Shigjetari. Komplikacione të vogla që do të zgjidhen vetë së shpejti. Mundohuni të rivlerësoni tregimet interesante dhe njerëzit sot. Britsjapi. Dashuria thërret, por ju nuk përgjigjeni. Nëse keni bërë diçka të gabuar, tani ktheni faqen. Ujori. Këtu është dita e duhur për të deklaruar një dashuri, për të bërë një zgjedhje që ka rëndësi. Do të ndiheni shumë më të disponueshëm ndaj të tjerëve për sa kohë që i ndjeni ata me të vërtetë të sinqertë, tani dëshironi vetëm njerëz të vërtetë pranë jush. Peshqit. Ankthi është një këshilltar i keq. Qetësia nuk është forza juaja sot. Nëse nuk doni të humbisni horoskopin, regjistrohuni në kanalin dhe aktivizoni njoftimet. Ditën e mirë.